si nga energetika, si nga ekonomia, si nga Ministria e Punëve të Jashtme, si nga infrastruktura, si nga shëndetësia, si nga arsimi. Pra, do të thotë, vërtet jemi në një gap menaxherial qeveritar që urojmë që sa më shpejt të ndërpritet kjo klimë dhe ky trend dhe t'i kthehemi ka e mbarë. Mos harroni, u ban 2 vite qeverisje dhe për 2 vite qeverisje unë nuk di çka duhet, çka muj mi numru qeverisjes aktuale si sukses në menaxhimin 2-vjeçar. Po i numron vetë vendosje, po i numron. E keni po videon çka ka, çka s'ka. Ka tregu çka ka për 2 vjet dhe çka s'ka për të kryu 2 vjet. Pra është dalë krimi, është dalë korrupsioni, është dalë hajni, ja është dalë zhvat, ja është dalë... Dërsa ka dinjitet, ka shtet, ka... Më falni. Kështë të thëtë vëndë nësi? A bërë një u pyrë diçka unë juve. Kemi shtet, kemi pushtet. Çka kemi në verisat? Shtet si pas vetë vendosjes. Unë si pas ju them hapur, as ke gjyqësi, as ke polici, as... Dhe gjamni, masni, masni. Apo thojmë, ka hajni, s'ka hajni. Më falni, për çdo ditë afera pi dalin. I dini aferat me Ministrinë e Infrastrukturës, që i kanë bërë publike. I dini aferat për shkamu me rastin e Martin Berishajt. Mi lutëm, pra nuk bëhet fjalë që s'ka afera. Ka afera, por ato afera jemi të minimizu mirë me para opinionit. S'ka dëshmi, po thotë, për këto afera. Kryesisht ekzekutivi po i quan shpifje dhe trillimet, sërgullimet medjave. Dhe gjamë, unë e kom pas një breng të madhe kërë e mbo deputeti kuvendit, që është kjo, është hera parë që bërzijem në segmentin politik, kryesisht që më kanë i segmentit profesional, pra në arsimet dhe në shëndësi, por kërë jam arë në parlament jam frigu, që s'kanë me pas vendën e përbushje, me ishti sa hajni, është etiketu në kampanjat paraprake. Kurse sa të shefni, që po kërkojnë të dëgosur nga një marka. Lutem. Por, pra, po i mbroni një farë forme, themi, personat që dyshojnë potencialisht të jenë përfshirë në... Si që është rasti i Martin Berishaj, base kjo ka zhuar më shumë reagime. Unë nuk etiketoj kur kanë. Por, kur bon mali vesh-vesh, ka di që kanë mali. Duhet t'i lejohet qasja dhe t'i bëhet publike që ka ka ndodhë. Që ka ndodhë, që ka është e punë. Shteti si shtet duhet më koni interesum për me isu aferat për parë, për me izbardh aferat, që me atë mekanizëm ka...